Punonjës siterende që mbrojtë ndërtesën e Kapitolit janë të parët që dëshmojnë para komisionit të përzgjedhur të dhomës e përfaqësuesve për hetimin e sulmit të 6 janarit. Por, ekzistenca e komisionit vetëm po thellon përçarjet politike mes republikanëve dhe demokratëve. Fillimisht, demokratët propozuan një komision të pavarur, nisur nga suksesi i komisionit që kreu një hetim të mbështetur gjerësisht për sulme terroriste të 11 shtatorit më 2001 në SBA. Komisioni do të ishte një organ me shumë dikim, tha Norm Ornstein, analist politik nga Instituti Enterprise. Ai tha se një komision i pavarur do të kishte pasur mbështetje të plotë të Kongresit dhe Shtëpisë së Bardhë. It would have had a wider range of members. Do të kishte një gamë më të gjerë antarësh dhe më shumë fuqi në sigurimin e dëshmitarëve dhe informacioneve të rëndësishme, tha zoti Ornstein. Megjithse ju plotësua pothuajse çdo kërkesë, republikanët e Senatit bllokuan votimin e një komisioni të pavarur në fund të majit. I urge my colleagues to vote aye. Kryetaria e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi doli pastaj me propozimin për një komision të përzgjedhur hetues. Republikanët akuzuan demokratët se duan një rezultat të paracaktuar. Për të siguruar se nuk do të përsëritet më, duhet zgjidhje dypalëshe, jo një komision partijak i manipuluar që nga fillimi, tha leqvënësja republikane Michelle Fishback. Rigged from the start. Së bashku me 7 demokratë, zonja Pelosi e mbroi në komision republikanën Liz Cheney, e cila u përjashtua nga posti udhëheqës në partinë e saj pasi sfidoi hapur pretendimet e rreme të ish-presidentit Trump se zgjedhjet e vitit 2020 ishin manipuluar. Disa republikanë tjerë që u shprehen hapur janë në presion të madh nga partia e tyre për të mos marrë pjesë në hetim. Duhet guximi i madh të cilin Liz Cheney e shfaqi për të vepruar kundër partisë suaj, tha analisti politik Ornstein. Si udhëheqës i partisë së pakicës, republikani Kevin McCarthy kishte të drejtë të zgjidhte 5 anëtarë të komisionit. Demokratja Pelosi refuzoi 2 prej tyre, liqëvënësit Jim Jordan nga Ohio dhe Jim Banks nga Indiana. Ata kanë deklaruar dhe ndërmarrë veprime që mendoj se do të ndikonin në integritetin dhe punën e komisionit, tha zonja Pelosi. Pelosi has created a sham process. Pelosi krijoi një proces të rrem. Nëse kryetaria Pelosi nuk ndryshon kursin dhe nuk vendos të 5 republikanët, ne nuk marrim pjesë, u përgjigj udhëheqësi i pakicës në dhomën e përfaqësuesve. Republikani McCarthy mund të jetë dëshmitar i komisionit për një telefonatë të tij më 6 janar me presidentin e atëhershëm Donald Trump, në të cilën thuhet se ai ju lut presidentit u kërkon të mbështetësve të tij të tërhiqeshin nga sulmi ndaj Kapitolit. Ai po mundohet të justifikohet duke thënë se komisioni nuk është legjitim dhe se nuk do të bashkëpunojë me të, tha analisti Ornstein. Zonja Pelosi emëroi një republikan të dytë në panel. Adam Kissinger dhe Liz Cheney janë republikanët e vetëm që votuan me demokratët për krijimin e komisionit për hetimin e sulmit.